Çështjen e tërbijës unë e bëj, unë s'un ta edukoj fëmin tënd. Po vjen keq, po vjen keq prej një arsimtari që prej një. Jo, jo, s'ka kush të bërë keqardhje këtu. Jo, jo. Procesi edukativ arsimor nuk kërkohet llogaria. Nuk kërkohet llogaria për nipin tënd, nëse të unë nëse unë nuk muj me majt mësim prej tij ose prej saj. Unë jam përgjegjës me dhon dije, jo edukatë. Nëse zani jonë vërtet i shkon unik, nëse zani jonë vërtet i shkon Përballë çdo qeverie e cila nëpërkëmb gjithsecilin prej nesh, me theks mësimdhënësit, jo pse jam unë, po pse falë tyne jemi gjithsecili prej nesh këtu, jemi kuadër sot, atëherë kishin me mendu vërtet, jo 15%, po as 0,5% me rrit çfarëdo qoftë pyetje. Unë po pajtohna me faktin që mund me na u shtrejtu nafta, benzina, çkado qoftë tjetër që nuk nuk është është nuk është e domosdoshme. Është e domosdoshme nafta, po mundesh pak me reduktu të hinë me dalët, mundesh pak me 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 nal ato luksat, mundesh mi ble farmerkat 20 euro si kryn punë, jo 150. Se çështje tjetër, po